Rikthehemi në dita jonë edhe një herë tjetër tani për të folur për pesë fjalë të gjuhës shqipe si sot mërkur profesori i nderuar Edmond Tupia na bashkohet këtu në studio, është kënaqësi që e kemi. Mirë se ke ardhur. Mirë se u gjeta. Ne jemi një ditë këndshme sot. Ta fillojmë bashkë, është kënaqësi. Për mua është jo vetëm kënaqësi, por edhe gati gati kokainë. Jo, më kujtohet njëri prej kryeministrave tonë të ndritur, po. Të dikurshëm, përdori, duke dashur të mbronte gjuhën shqipe, përdori fjalën prevaloj. Fillon si Nano. Duke thënë, jo, pasarsi i pasarsi i Berisha. Berisha ka pa. Okay. Qëllimi që jemi, ai tha në gjitha tabelat e dyqaneve, institucioneve, duhet prevaloj gjuhën shqipe. Ah, sa. E kapën disa humorist, miqtë e mi, të fiksit atëre, të stopit sot. Dhe bën humor, dasha mirës, për bën humor. Pra, të mbi zotëroj, është fjalla... Mbi vlerësoj. Mbi zotëroj, në vend të prevaloj. Mbi zotëroj, pra, është fjalla përbërë nga zotëroj, dhe mbi, pra... Dëgjojmë dhe dominoj, që përdore shumë shpesh, për kjo prevaloj është, me thëmë drejtën, e shëmtuaj, e shëmtuaj. Vjen nga prevail, të pak të vërshën e anglisht, është prevail, dhe nuk e di se si shkon. Në përgjithësi nuk e di, nuk gjej një barazbles nga ana e strukturës morfosintaksore në përgjithësi. Se dhe për shtatësi që nuk ka qenë i shkruar ministri, por dikush diku e ka bërë, si shkon nga prevail në prevaloj, duket si një çikpun, nuk është ashtu. Nuk e di duhet pa italisht. Prevaloj, edhe në italisht aty është. Duhet të prevalare, pa ka në italisht. Prevalere, pa shikoni, ka një arsye, është ndikimi i gjuhës tuaj. Mbi zotëroj, më e thjesht edhe shumë e bukur. Po, se është zoti, për mesimtarës është zoti për nda. Pa tjetër, pa dhe ta zotërosht i ka. Ta zotërosht, po. Ka shumë kjo në posedoj. E vërtet. Erën tjetër. Okej. Por, ajo që e pësonë është si zakonisht familja e fjalëve. Kështu që fjalët mbi zotërim, i mbi zotëruar, mbi zotëruës do zënësohet gjitha nga i prevaluar, prevalime tjera tjera. Kështu është rreziku. Duke si i prevaloj ose i prevaluar si i përvëluar. A, po, më mirë përvëluar si i prevaluar. Leta përvëlojmë të prevaluarin dhe të ruajmë? Jo, letë përvëlojmë për dikë. Mirë. Falinderit për mirë kuptimin. Po, zotem shumë mirë. Atere, tek e dyta. Fjala e dytë. Fjala e dytë shenë thjesht shqipe grumbulloj. Grumbulloj. Po, një grumbull me gjera. Një grumbull me gjera. Që përzumësohet që Shqiptari kanë prirje, ta zëndësojnë me fjallën akumuloj. Akumuloj, po përpishisha të gjeja fjallën. Po, po. Atere, grumbulloj. Nuk shkë një vështirë. Në terma shkencor, akumuloj është përdorur? Termi akumulator, është termi teknik, që akord. Në fizikë, po? Po, akumulatori. Nuk e di që është makinë akumulatori, bateria, jo. Diska që më ketë për... Nuk e di, që është akumulator, nuk e di a makinës, nuk e një makinë fa. Asunë, nuk mendoj që kam përshqipin që do tjetë një mjet i përdorë në lëndën e fizikës, të shkanë që do shas përdorë se të një kje dinamon e të tjera që mund të thonë atë, po akumuloj i energjis në një, po them, kontekst. Po një bateri, nuk është tip akumulatori? Në vedete po, është rumbulluës i energjis, në vedetës e saj, po. Pra edhe këtë rrasë, ajo që pëson është familja e fjalëve shqipe, grumbullim, i grumbulluar, grumbulluës e tjera e tjera. Ka që ca për fjallën grumbulloj, nuk e di pëse, duke njëzë ndoshtë e shumëtuar grumbull, po fjalla brumbull është me bugur. Brumbulli imi dashur, ti thosh njëzë e jungëshe për shumë. Edhe bubrec. Bubrec, ja, bubrec imi dashur. Ngesë të dikua. Edhe brumbull, grumbulloj. Po? Ka shumë që edhe brumbull. Brumbulli imi vogël. A, do da marrë si komplimentu këtë profesor, po? Po, sigurisht, si se më nga marrë ndryshe. Jo, më mos ma thoni. Co dhe shmeshur si nëse pashke. Po, jo. Mirë, mirë. Kthehemi tek tema jo. Nëse molla, nuk ka qenë edhe me molla. Po. Shme bukur. Pra, grumbulloj, pra, akumuloj. E ka zënë vëndin akumuloj. Rizikoj nga fjala akumuloj. E mbajtëm shënim të. Jemi tek fjala e treta. Fjala e treta, është fjala ushtarak. Dijem militar, forsat militar. Po, e vërtet, po. Kështë e vërtet? Shumë e raur, pa kjetë drejtë. Zona e
shmilitarizuar ose demilitarizuar ka një term politik. Midis dy Koreve. Po, zona zona e demilitarizuar. Ka një si term teknik, unë e kuptoj. Por që zëvendësoj kudo në të gjitha fushat një fjalë të dhënë, pa zëvendësuar me fjalë të huaj, qoftë edhe kjo fjalë si e huaj si term teknik, kjo është pafalshme për mua. Pra, do të thoshim ushtarak, jo militar. Po, forcat militare, forcat ushtarake. Pra, paramilitarët. Paramilitarët. Para ushtarake. Para ushtarake, po, para ushtarake, ishte vitje. Po, po, tani ka marrë kuptimin modern, është para ushtarake. Profesor, le të gërmojmë vetëm pak më thellë tek fjala ushtarak. Ka qenë, vjen kjo nga fjala usht? Ushta, po. Bajt ai që mbante ushtën, ëh. Ushtën, ishte ushtën. Pra i vjen që ti autoktone fare shqipe. Usht, ushtarak. Ushta, ushtarak, patjetër. Edhe ushtarët ishin ata që mbanin ushtat. Ushtar, ushtar. Shtiz, shtiz, po. Hjedhe. Po. Po. Që kemi tonën këtë dhe duhet duhet ta ruajmë ti fishin. Ka dalë një fjalor etimologjik i gjuhës shqipe. Do ta blej, do të vapoj ta blej. Është i ri. Është po, mas shabet. Është e zotit Koleci. Që është një etimologjist ishte, patjetër, po, është një etimologjist shumë i mirë. Ekse, arriti ta mbaroj atë. Rrënjët e kuptimet e fjalëve. Origjina, origjina, po interesante. Origjina. Prejardhja. Prejardhja. Po të folim në shqip. Jemi tek e katërta. Te fjala e katërt, fjala shërbim. Po. Kur prishet makina, ku shkoni? Shkojmë... Për një ser? Në servis. Servis. A, shumë të themi shërbim. A, jo, nuk shkojmë servis. Shërbim, servis. Është vërtet, edhe shkruhet ashtu në tabelat. Edhe vetë mekanikët e shkruajnë servis. Po, servis, pa, pa. Ta shi, dikush mund të fundështoj dhe më thotë, po, tem teknik. Po, shka që i pra, përsa që e shikon ku do, vjen nga fjala servus, i thotë sklavit. Po. Sklavit. Që është në fakt, si tu ashtë, e barazvlefshme asaj në Shqip është shërbyes, shërbim, servis, shërbim për këtë njëse, po është e një rrëfë është me, duhet me rrëjnë që se bëja dhe vëja janë të ndërë këmbyeshme në spanjisht, hasta la vista, hasta la vista edhe në greqisht bëja dhe vëja, pa pa nuk dalohet gati ja, nuk dalohet, skuze në spanjisht jo shtu që, ja, vjen me atë po është shqiptarizuar ka marrë të drejtën e qytetarisë në gjuhën shqipe dhe temi shërbim. Në njëta gjë për foljen që vjen këtej, që vjen nga fjala shërbim, ose shërbim vjen nga kjo folje, a që do them tani, shërbej. Në serviri këtë teori, në shërbejo, në serviri një mishë të mirë, në shërbyrë, në pse jo. Nga që s'përdore duke të qudishme. Êshtë e vërtet. Duke të qudishme. Nga që s'përdore. Kam bënë re për shumë që edhe shë e qudishme se si kjo fillon ndryshon edhe në kontekstet të ndryshme. E mbajmënd kur e latase, një stelojnë volejbol, ajo bënde një shërbim të një që ajo. Servis. Edhe në saj. Reziku kërë. Dinamo i dikushë. Pa dhe e fitonin pak. Mirë, pra, shërbim që duhet të zëvëndsoj naturisht fjallën servis dhe imi të këfjalla e pesë. Fjalla e pesë është një fjallë që ka bëjmë me shëndetin. Fjalla pushim. Pushim. Pushim zemra. Pati një pushim. Arrest kardiak. Arrest kardiak. Do shta edhe mjekësia, pas e ka përët vetëm, edhe mjekësia, term teknik, dakord, këtë drejt, i shumë zemë e gjerë me mjekët. Ke në i vabë, bëbajkë, ke mjekë. Jo, jo, s'ka të bëfare, absolutisht, jo, po kam vërë në rejë, për shumë që mjekësia, si do mos në termat që ka, në terminologjin që ka, është më deri diku i kërcënuar, edhe në base, edhe nuk i bëm dhe shumë faje, sepse janë terma ndërkombëtar, terma të përcaktuar, mjek në duar të cilë do përfundë të mjë ditë. Por... Sa e largë dhe. Pa e pashmangshme, s'ke në shqipë. Pa e pashmangshme. Por, kur flet me publikon e gjerë, me njerëzit e jetës përdiqme, arrest kardiak, pse mos të e me pushim zemë, pati një pushim zemë. Se ka jurë dhe tek njerëzit që janë mjekë, bëri arrest kardiak. Bëri? Se e bëri vetë. A thua se e bëri kë? Po, a se e bëri e vetë, unë duhe një arrest edhe. Jo pati, një pushim zemra, apo i pushoj zemra? Pa, i pushoj zemra, thjesht. Po, i pushoj zemra, ndoshta duket... I pushoj zemra, me pashe t'fajsë. Unë presë t'a lecoj këtë, i pushoj zemra, ndoshta e një personajit Markes, për shumë, në impaktim, apo t'i shkaj që ju keni për... Po, jo pati ares kardjak. Jo, shpesoj që jo. Jo. Sepse ares, ta kërë të një në Shqipë, është arestimi. E, dhe kjo është, po, e vërtet.
kardiak. Ka dhe ataku. Edhe ataku, po. Gjithashtu, insult, insult cerebral, thonë më tepër. Janë terma teknike, ataku. Një goditje është. Goditje. Infarkt. Infarkt i ka ju termë, që jenë infarkt. Që jetë shpesh, ata që nuk paralizojnë, e thonë infarkt. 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 Këto dhe një kushe i vogër, dhe në thoja, shkuam, shumë klas 5, 4 dhe 5, dhe shkuam kërkoni një gjutar në fakultet, shkuam të katedra dhe shumë, të rezova dhe, katedra e, ishte e psikologjis, unë në thash, katedra e, psikologjis. Psikologjis. Pa shtë të kërë që ofendon dhe në Facebook dhe këtë tjetër duke që e dhe falna bet. Ah. Ti e a falë në betë. Falë në betë. E përmi, paska që shumë i sa. Pa më një kush është të shi. Par tjetë gjo, dikë që i thoi të ndikuj tjetër, ullur në tërëz, tërëz kafene, nuk e di Andresën. Akoma thuhet Andresa. Nuk e di, më këta njëri që në greqishë u thua ka me, u thua ka me, me në Andresën. Nuk e di, greqishë. Se kam nuk kam më përvojë me greqishtën në të shkoj vetëm atje ku e di adresën po po mos e kanë për adresën jo adresa s'më shkruan për adresa adresën mirë pra këto ishin pesë fjalët atëre kishim mbi zotroi për prevaloj grumbulloj akumuloj ushtarak militar shërbim servis dhe pushim arrest arrest kardiak mirë shumë këto ishin pesë fjalët me profesorin shumë i sakt dhe tepër Na shërben vërtet, sepse mbajmë shënime dhe duhet të jo, janë, dhe kam përshtypjen se ajo që ndodh, natyrisht që nuk dënojmë kërkën që përdor fjalë të huaja, e përdorim dhe vetë shpesh, e bëjmë edhe vetë, sepse trysmia është e madhe, me gjitha të, unë kam përshtypjen, profesor, se mjaft jesh i kujdesshëm me këto, dhe në ndërgjegjen e njerëzve që të dëgjojnë bësh edhe më i mëshur, sepse ka njerëz që e vlerësojnë, edhe ndoshta pa e kuptuar direkt, Se shqipja që ti përdor është më e shkoqur, është më e qartë, është më e mirë në fund fare. Po përmirëson komunikimin midis nesh, ne kemi nevojë ta përmirësojmë se tashmë për pak tash gjatë. Tashmë kemi vështirë komunikimin midis nesh, kemi shumë vështirë. Pastaj nuk flasim në një gjuhë. Ne mezatarët, ne ballkanësit është mos kryesisht dhe veçanërisht në shqiptar. Është vërtet. Shikoni aktualitetin çfarë bëhet. E mos të thuaj ne profesor se. S'ka nevojë për koment. Po pak thash no comment. No comment. Pa koment nga profesor Edmond Tupia, fjalë të mençura këtu dhe pesë fjalë shqipe pra që duhet i përdorim bizotroj, grumbulloj, ushtarak, shërbim, pushim janë ato që pushim zemre. Pushim zemre në këtë rast, po se ishte në Jo arrest të dikujt. Jo, qartë. Mirë, shumë mirë. Këto ishin fjalët e profesorit. Natyrisht e themi për herë, nëse keni dëshirë të rishikoni edhe ato le të themi herë të tjera takimet e hershme me profesorin, keni mundësi të futeni në faqen e CNN, aty mund të shikoni gjithçka që profesori ka thënë në emisionin tonë dhe besoj do të jetë një leksion i mirë i gjuhës shqipe që ja vlen edhe herë pas here të shikohet. CNN.com. Po, adusjenen.com është faqja jonë, natyrisht. Mirë, tani është një tjetër shërbim që ju ofrojmë, është këmbimi valutor, dhe më pas do të jemi këtu në studio me doktor Manush Thanasin për të folur këtë radhë. Kemi zgjedhur pikërisht një temë që besoj na prek të gjithë, sidomos për ata që janë prindër dhe shikojnë se si ja fëmijët e tyre çdo mëngjes duhet të ngarkohen me ato çantat e shkreta që nganjëherë janë apo jo profesorë. Jo, ato shkreta janë fëmijët, jo çantat e shkreta, jo. Po, edhe fëmijët janë për të ardhur keq në ato raste sepse vërtet ajo ndikon shumë edhe në zhvillimin e tyre. Do të flas shërbim, jo servis. Po, kam profesorin afër prandaj. Apo do të jeni gjithmonë afër, sa i jemi. Edhe më pranë. Ne ndikim shumë. Po, shumë pozitiv. Mirë, rikthehemi. Influencer. Jo. O e kanë futur në fjalor, po. E kanë futur në fjalor. Po puna është tek mënyrat e të thënë çka do të përbëj një temë ndoshta muajin tjetër. Mezi mënyrat e thënë shqip dhe ato që ndikohen nga gjuhët e huaja. Shumë mirë. Këmbimi valutor atëherë dhe rikthehemi bashkë.